ništa i po mene skender bjo ka qenë tim brezet e po është muslimon, tim brezet e ma katolika, si ja. Ja, ma të e po është një tjetë të saj bona. Pa kalin, ata të e. Kalin e ka pas mosh, kështë ma e po është në shkullu. Sa të laj e dinat po. E dinat. Si e që lovan të...